Takimi i radhës i liderëve të Kosovës dhe Serbisë në kuadër të dialogut do të mbahet me 18 mars në Ohër, ka konfirmuar zyrtari BE-s. Ky do të jetë një takim ku liderat do të diskutojnë planin e zbatimit që është pjesë integrale e marrëveshjes mes dy vendeve. Skenari dëshiruar për palën evropiane është që ky të jetë një takim ku liderat do të pajtohen për një ankesë të planit që përfshin një kalendar të qartë se kur duhet të përmbushen të gjitha elementet e saj. Diskutimi për propozimin evropian konsiderohet i mbyllur për palën evropiane. Pasi kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në takimin e mbajtur me 27 shkurt në Bruksel u pajtuan për tekstin e propozimit të BE-s. Eksperti Gunter Fellinger në një pronocim për gazetën Bota Sot komentoi takimin Kurti-Vučić dhe mundësinë në shkrimit të planit franko-gjerman. Deputetët evropian kanë njësër kundërshtimesh për mënyrën se si zhvillohet politika e brendshme dhe jashtë me Serbisë. Në propozimet e tyre, përveç harmonizimit të detyrueshëm me politikën e Bashkimit Evropian, propozojnë një rishikim të aksesit të Serbisë në fondet evropiane. Kjo pasi ata janë të shqetësuar për kamerat kineze të vëzhgimit në Beograd, antimesazhet evropiane nga përfaqësuesit të qeverisë. Dhe në këtë drejtim, vlerësohet se që nga viti 2020 nuk ka pothuajse asnjë progres në asnjë kapitull për antarësimin e Serbisë në BE. Raportuesi i Parlamentit Evropian, Vladimir Bilçik, ka dorëzuar raportin për Serbinë për vitin 2020, në të cilin rënditen njësor kritikash ndaj vendit që udhëhiqet nga Aleksandar Vučić. Një nga kundërshtimet më të mëdha është ngjecia e plotë e Serbisë në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Para së gjithash, këtë e thot Vladimir Bilçik në raport. Ai shpreh shqetësimin për trendin e uljes së përkrahjes publike për antarësimin e Serbisë në BE, e cila është më e ulta në rajon. Bilçik beson se është rezultati i retorikës politike afatgjatë kundër BE-s dhe kërkon nga qeveria e Serbisë që të marrë masa për të shtypur dezinformatat për BE-n dhe për të mbështetur aktivisht procesin e antarësimit. Me mendimin e tij u pajtuan disa deputete të Parlamentit Evropian dhe disa prej tyre në amendamentet e tyre dënuan në mënyrë specifike sulmet e politikanëve serb ndaj BE-s dhe disa vende antare, veçanërisht ndaj Francës dhe Gjermanisë, për shkak të planit evropian për Kosovën. Publicisti dhe profesori Binak Maqaraj në një pronësim të tij ka folur për deklaratën e kreut të AKR-s Begjet Pacollit, lidhur me Ballkanin e hapur. Ky i fundit kishte deklaruar se Kosova duhet të jetë pjesë e këtij projekti. Maqaraj thotë se Pacolli nuk duhet të flasë në emër të Kosovës. Begjet Pacolli s'ka të drejtë të flasë në emër të Kosovës. Ky Begjet Pacolli edhe mund të jetë njëri i mirë, mund të jetë edhe biznesmen i mirë, në sajti biznesit është bërë milioner përmes punës, e më shumë përmes lidhjeve të dyshimta me njerëz dhe bizneset e dyshimta. Kjo prapë është punë e tij, thekson ai. Sipas Maqarajt, Pacolli nuk ka njohuri në politikë, madje është frytzoi atë për interesat e veta. Por një gjë e di Begjet Pacolli, asesi të eci politika e në politika i është sakat, nuk din të ecë, rrëzohet. Politika për Pacollin është si një knet, si një moçal, kur bie as në të nuk ka shansin të dalë nga aty. E vërtet kjo, Begjet Pacolli hyrë në politik më shumë për interes se sa për shtet. Fillimisht, ai e formoi një parti politika AKR, e cila kur nuk e kaloi pragun e foshnjërisë, mbeti për gjithmonë gjugje. Deputetet që merrte ai nuk kishin asnjë zgjedhje më shumë se sa gishtat e një dore, thot profesori Maqaraj. Ambasadori Gjermanisë në Prishtinë, Jörg Rode, i ka ofruar mbështetje të plotë emisarit të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, në përpjekjet e tij për arritjen e një marrëveshje. Rode shkroi në Twitter se një marrëveshje është e arritshme dhe se Kosova do të fitojë shumë. Ai tha se Prishtina duhet ta themelojë tani asociacionin. Apeli im për Kosovën dhe Serbinë për bisedimet e ardhshme në Ohër është: mos e humbisni autobusin, shkroi ambasadori gjerman. Marveshje do të përshpejtoj integrimin euroatlantik të Kosovës dhe është një shans historik në rrugën drejt normalizimit të plot dhe njojës reciproke, theksoj ambasadori Rode. Shefi grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë në Kosovës, Besnik Tahiri, thotë se Kosova dhe Serbia duhet të ndajen me letra, për mes planit të Bashkimit Evropian për dialogun, duke shprehur mbështetjen ndaj marveshjes së dakorduar në Parim mes Kosovës dhe Serbisë. Tahiri thekson se përmes të njëjtës fitohet edhe njohja ndërkombëtare për Kosovën. Megjithatë, ai thekson se duhet pasur kujdes në zbatimin e thurrëfysit të këtij plani, pasi djalli fshihet në detaje. Gjithashtu ai kërkoi edhe konsensus partiak për planin e BE-s, pasi siç tha, vula e kuvendit e legjitimon atë. Sipas Tahirit, në bazë të qëndrimeve që ka marrë aleatët e Kosovës, integriteti territorial, sovraniteti dhe kushtetueshmëria nuk do të preken në këtë ujdi.
Deputeti i Parlamentit Evropian, Klemen Groshil, ka thënë se asnjëra palë nuk mund të refuzoj marveshjen për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbis, dhe se qëllimi parësor i saj është ulja e tensioneve, ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. A i shtoj se rreziku i madh për Serbinë është se disa vende antare të BE-s e shohin atë si Rusi Ballkanike. Marveshja nuk kupton njohjen e Kosovës, por në të njëjtën kohë, nuk kupton që Serbia nuk do ta njohë zyrtarisht atë. Do të thosha se ky është kreativiteti maksimal i diplomacisë së Brukselit në zgjedhjen e kësaj çështje, tha Groshil. Për sa i përket mundësisë që Serbia të refuzojë këtë dokument, ai tha se marrëveshja është krijuar në atë mënyrë që asnjëra palë nuk mund ta refuzojë. Ai gjithashtu mendon se njëja reciproke synohet të ndodhë në një të ardhme afat mesme apo afat gjatë. Marrëveshja mes Kosovës dhe Serbisë. Në një prej pikave të saj përmban edhe Asociacionin e Komunave Serbe. Opinioni publik në Kosovë më gjerë ka vënë me shpatulla pas murit kryeministin Albin Kurti, teksa i bën thirrje të mos e pranojë marrëveshjen. Lidhur me këtë çështje, ka reaguar edhe diaspora shqiptare në SBA, e cila ka vendosur të mbajë një protest ditën e njëjtë duke i bërë thirrje Albin Kurtit të mos e nënshkruajë marrëveshjen. Patrioti Mark Gjonaj, ish këshilltar në Bashkinë e New Yorkut, ku përfaqëson distriktin e Bronxit, është një prej organizatorëve të protestës. Njoftimi i plotë i diasporës: ju lutem bashkohuni me ne që të mblidhemi për të mbështetur Kosovën gjatë negociatave të planit të propozuar nga Bashkimi Evropian për normalizimin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. BE-ja i ka bërë presion Kosovës që të pranojë krijimin e Asociacionit të Komunave Serbe, që të shkelte kushtetutën e Kosovës dhe dhe të kërcënonte suverenitetin dhe stabilitetin e saj. Kosova është një vend i lirë dhe i pavarur që duhet të ruajë autonominë e vet, të veç qeverisjes dhe sundimit. Nuk duhet të lejojmë që Serbia të ndërhyjë dhe të qeverisë në Kosovë. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, tha se shpreson që në takimin e arshëm në Horë, Kosova dhe Serbia ta nënshkruajnë marrëveshjen për planin evropian. Eurodeputetja gjermane ka theksuar në Twitter se ky do të jetë një hap i madh drejt BE-s për të dy shtetet. Ajo ka komentuar deklaratën e ambasadorit gjerman në Kosovë, John Roth, i cili bën thirrje Kosovës dhe Serbisë që të mos u humbasin rastin në Horë, duke thënë se marrëveshja do të përshpejtojë integrimin euroatlantik dhe do të ofrojë një mundësi historike në rrugën e plot drejt normalizimit dhe njohjes reciproke, duke thënë se pajtohet me këtë vlerësim. Shpresoj shumë që do të shohim nga të dy vendet, në shkrim në fund të javës së ardhshme në orë, do të jetë një hap i madh drejt integrimit evropian për të dy vendet, shkroi von Kramon. Kosova dhe Serbia në takimin e fundit që zhvilluan në Bruksel u pajtuan për propozimin e Bashkimit Evropian, megjithëse në dokument mungojnë nënshkrimet e liderëve shtetëror. Charles Kupshan, nga Këshilli Amerikan për marrëdhëniet me jashtë, thotë se të dyja vendet kanë bërë një hap të madh për të normalizuar raportet mes vetes. Sipas tij, në këtë marrëveshje palët trajtohen në mënyrë të barabartë dhe pse nuk përfshihet njëja de jure pavarësisë së Kosovës nga Serbia. Kosova dhe Serbia shënuan progres të madh kur u pajtuan me propozimin e Bashkimit Evropian, të cilin e mbështesin edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se akoma nuk është nënshkruar. Kjo është marrëveshja më e mirë që i është ofruar shteteve për një periudhë shumë të gjatë. Në këtë marrëveshje palët trajtohen në mënyrë të barabartë ku respektohen simbolet kombëtare, integritet territorial dhe shkëmbehen misione diplomatike. Në këtë fazë nuk parashihet njëja de jure për Kosovën, megjithatë kjo mund të ndryshojë në të ardhmen, thot Kupshan. Profesori amerikan nuk e shes si problematike pikën e 7 të marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë. Kupshan thot se një formë autonomie për komunitetin serb në Kosovë nuk e rrezikon suverenitetin e vendit. Ministri i Mbrojtjes i Serbisë Miloš Vučević tha se takimi i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić në Ohor nuk do të jetë dita D, pasi ishin mediat serbe ato që raportuan se 18 marsi, kur u paralajmërua një takimi nivelit të lartë në Ohor, mund të jetë dita D në bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk ka ditë D, por ka shumë ditë të vështira dhe shumë bisedime komplekse. Negociata, diplomaci, mbrojtjet e interesave shtetërore dhe kombëtare, tha Vučević. Ndërsa pritet që takimi i radhës i nivelit lartë të dialogut Kosovë-Serbi do të mbahet. Kryeministri i Serbisë Ana Brnabić ka deklaruar se edhe po t'i vendoste Beogradi sanksione e Federatës Ruse, sërish plani franko-gjerman do të ishte i njëjtë. Ajo nuk beson që mosvënia e sanksioneve kundër Rusisë ka ndikuar në dialogun Kosovë-Serbi. Qëndrimi i Serbisë është parimor, ne do të mbrojmë atë para aq kohë sa mund ta mbrojmë, tha Brnabić për TV Prva, teksa flisej për kërkesën perëndimore për të vendosur sanksione Rusisë. Më 27 shkurt në Bruksel është biseduar për planin franko-gjerman. Bisede zhvilluar mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Pas kësaj, shefi Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe sigurisë.
Presidenti Serbis, Aleksandar Vučić, ka përsëritur se Asociacioni Komunave me Shumicë Serbe është kusht pa të cilin nuk mund të ketë bisedime të mëtejshme në dialogun Beograd-Prishtinë. A i shtoj se do të shkojnë në takimin në Ohër dhe do të thotë të njëjtën gjë. Vučić tha se asociacioni nuk është vetëm çështje insistime të palës serbe, por teme të gjitha diskutimeve, dhe sipas tij duhet të formohet, sepse u dakordua në Bruksel. Asociacioni është kusht për të cilin nuk mund të bëhet asgjë tjetër, tha presidenti serb duke shtuar, mos na ftoni në dasëm kur s'ka as nuse as dhëndër. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić në një tubim me qytetarët serb ka folur për dialogun me Kosovën dhe marrëveshjen e mundshme. Ai ka thënë se s'do të nënshkruaj njëje në Kosovës dhe sipas tij s'do të ketë njëje as de facto as de jure. Unë e di se për çfarë janë betuar mbi kushtetutën e Serbisë dhe ungjillin e Miroslavit. Nuk ka dorëzim, ne nuk do të nënshkruajmë pavarësinë e Kosovës, ka thënë Vučić, i cili gjithashtu ka shtuar se pozita e Serbisë është shumë e vështirë aktualisht. Situata gjeopolitike në botë ka ndryshuar në mënyrë më drastike se sa gjatë rënies së murit të Berlinit. Vetëm disa prej nesh bëjnë sikur nuk e shohin se sa e vështirë është. Aleksandar Vučić ka bërë të ditur se nga sot përsi presidenti vendi do të nisë një turne në Serbi. Vučić ka thënë se do të mundohet të vizitoj 25 rajone deri në fund të vitit. A i ka paralajmëruar vizite dhe në Kosovë. Kësaj radhe do mundohem të vizitoj të gjitha 25 rajone deri në fund të vitit. Shpresoj se do mund të shkoj edhe në Kosovë. Do flasim me njerëzit në disa vende, janë veçanërisht i lumtur që do shkojnë në Bosilegrad si presidenti i Serbisë. Ta Vučić në mbledhjen e bordit kryesor të Partisë Përparimtare Serbe. Mediat në Serbi janë duke raportuar se presidenti i këtij vendi ka nisur krimin e lëvizjes popullore shtetërore dhe Vučić pritet që të nisë vizita në ditën në vijim në mënyrë që ta shpalosë platformën e re politike. Dhe sipas raportimeve, ai do të kërkojë mbështetjen e qytetarëve për mbrojtjen e Serbisë derisa takimet e para do të fillojnë nga Vranja. Në vazhdim të përgatitjeve për takimin e 18 marsit që do të mbahet në Orë, ku do të takohen kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, Miroslav Lajçak do të udhëtojë sot për në Beograd. Presidenti i Serbisë Vučić do të takohet me përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe çështjet e tjera rajonale të Ballkanit perëndimor, njoftoi presidenca e Serbisë. Takimi është planifikuar për në orën 14:30 në ndërtesën e sekretariatit të përgjithshëm të presidentit të Serbisë, ndërsa pas takimit do të publikohet një komunikat për mediat. Lajçak tiri ditë të kaluara i kaloi në Prishtinë ku pati takime me përfaqësues të qeverisë dhe opozitës në Kosovë, shefa të misioneve ndërkombëtare, si dhe ambasador të akredituar në Kosovë. Takimi 18 marsit vjen pas dakordimit për planin evropian më 27 shkurt në Bruksel. Të dy shtetet u pajtuan për planin evropian i cili u publikua më njëherë më pas, por marrëveshja nuk u nënshkrua nga asnjë shtet. Kosova dhe Serbia ende pritet të merren vesh edhe për planin e zbatimit të propozimit. Ishte saktësisht 31 janari i këtij viti kur ambasada e SBA-s në Prishtinë kishte thirrur takim për nisjen e diskutimeve rreth Asociacionit Komunave me Shumicë Serbe, kur po atë ditë shërbimi në gjuhën serbe i Euronews doli me një lajm ekskluziv se nga burimet e saj diplomatike kishte mësuar se Amerika kishte kushtëzuar futje në rend të ditës të aplikimit Kosovës në Këshillin e Europës. Aplikim ky i cili ishte dorëzuar në maj të vitit kaluar nga ministrja Gërvalla. Kushtëzimit amerikani ishin përgjigjur okay dhe Gjermania, Franca dhe Italia, raportonte media europiane, pikërisht shtetet kryesore mbështetëse të Kosovës, si dhe shtytësit më të mëdhenj të një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, marrëveshje kjo e cila do të konkretizojë si plani europian për normalizim të marrëdhënieve më 27 shkurt në Bruksel. Ky kushtëzim do të mbetej deri kur Kosova të adoptonte një qëndrim më konstruktiv për Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe. Departamenti Amerikan i pyetur rreth këtyre raportimeve ase pohoi dhe ase mohoi një gjë të tillë. Në një dokument të brendshëm të qeverisë sipas medjave në Kosovë, një gjë e tillë rezulton të jetë e vërtetë. Ndërkaq ministre e jashtme e Slovenisë Tanja Fajon, kove të fundit lat kuptohet se çështja e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës është shtyrë dhe kjo temë nuk është aktualisht në tryez. Nuk e kundërshtojmë, por nuk mendoj se debati mbi këtë çështje është në tryez, sa ajo për gazetën austriake Der Standard. Ndërkaq që nga Këshilli i Europës përgjigja ka qenë e zbet, kur janë pyetur pse aplikimi i Kosovës nuk futet në rend të ditës. Ministre e punëve të jashtme Donika Gërvalla pretendon ndryshe. Ajo shprehet se para dorëzimit të aplikimit është koordinuar me të gjithë partnerët ndërkombëtar dhe përgjatë lobimit të pandërprerë ka siguruar mbështetjen e gjerë të tyre për të kaluar fazën e parë të procesit të antarësimit. Megjithatë, një fazë nuk është kaluar gjerë më sot, afro një vit më pas.
Të gjitha gjurmët të qojnë të kushti i pazëshëm amerikan. Ska Këshillë Europe pa asociacion të komunave me shumicë serbe.